السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ramazani vjen me bekimet e tij të panumërta dhe ata që kuptojnë realitetin e tij edhe përfitojnë nga ai. Shumë njerëz më kanë shkruar letra edhe vijojnë të më shkruajnë duke përshkruar se si ata janë përmirësuar jo vetëm në namazet farz, por edhe në namazet nafil. Patën mundësi të lexojnë Kuranin familart, të dëgjojnë vazet e haditheve, të falin namazet e taravive, edhe pastaj edhe namazin e tahajjudit. Gjithashtu patën mundësi të përmbushin, plotësojnë një lexim të Kuranit familart tërësisht. Disa më kanë shkruar që patën një ndjenjë të papërshkrueshme dhe gjatë këtyre ditëve mundësia që u është dhënë për sa i përket pranimit të lutjeve, për sa i përket spiritualitetit dhe afrimit me Zotin e Madhërisëm dhe dëshmimit të bekimeve të tij. Dhe thonë se bekimet që ata patën gjatë muajit të Ramazanit, besimin e palëkundur që fituan në Zotin e Madhërisëm, të gjitha këto Zoti i Madhërisëm vetëm me mirësinë e tij u ka dhënë popullojnë ata vetë, edhe thonë se nuk kemi diçka që ne të gëzonim këto gjëra, por ishte vetëm mirësia e Zotit. Dhe pastaj më kanë kërkuar edhe të lutem që këto gjendje të jenë të përhershme të ta. Thonë se përjetimet që ata kanë pasur gjatë këtij muaji të mos largohen për shkak të ndonjë lajthitje, ndonjë gabimi, ndonjë harrese, ndonjë dembelie ose ndonjë mos përmbushje të detyrave ndaj Zotit dhe ndaj krijesave të tij.
dhe më kërkuan që të lutem që ata bekimet që kanë pasur bekimet e Ramazanit të mos i humbasin. Thonë se Zoti bëft që ne këto bekime t'i paqim gjithmonë. Allahu bëft që atyre t'u plotësohet dëshira. Dhe ata që me të vërtet janë përpjekur për të përfituar nga bekimet e Ramazanit, nëse treguan në një dobësi gjatë muajit të Ramazanit, nëse nuk arritën të përmbushnin kriteret siç duhet, atëherë Zoti i Madhrishëm vetëm me mirësinë e tij, me bekimin e tij i falt dhe i mundsof që edhe ato përpjekje të dobta të lullzojnë. Dhe mirësia që ata kanë fituar të jetë e përhershme të ta. Kurse ata që arritën gradat larta gjatë këtij muaji, Zoti i bëf që ata të përparojnë akoma më shumë. Kurse ata që kanë bërë përpjekje të vogla, Zoti i bëf që edhe Zoti i ndihmoft edhe ata dhe i mundsoft që ata të vijojnë. Por çdo kush duhet të lutet edhe për veten e tij, që hapi i tij të mos shkojë mbrapa, por gjithmonë përpara. Nëse ata kanë përparuar në përmbushjen e detyrimeve ndaj Zotit dhe ndaj krijesave, hapi i tyre asnjëherë të mos shkojë mbrapa, madje as të mos mbetet aty ku është, por gjithmonë t'i kërkojnë Zotit ndihmë dhe të hedhin hapin përpara sipas aftësive dhe mundësive të tyre. Dhe për këtë duhet të luten. Allahu i Madhrishëm na e mundsoft këtë gjë. Allahu i Madhrishëm në mënyra të ndryshme u kërkoi tërhoqi vëmendje robërve të bëjnë dua, të luten, dhe ai tha që në këtë mënyrë unë ju afrohem. Edhe në lidhje me këtë, ai nuk e kushtozoi këtë gjë vetëm me Ramazanin, por tha që kushdo që shqetësohet te imase dhe përpëlitet dhe vjen duke u lutur tek unë i përgjigjem lutjes së tij. Kështu që Zoti thot: "Amman yujibul mustarra idha da'ahu wa yakshifu as-su." Që thot, kush është ai që i përgjigjet lutjes së lutësit të përpëlitur, kur ai i lutet, dhe kush është ai që ja largon vështirësinë? Edhe më tutje Zoti i Madhrishëm thot: "A ilahum ma Allah?" A ka Zot tjetër përveç Allahut që mund t'i bëjë të gjitha këto gjëra? Domethënë që është vetëm Zoti i Madhrishëm i cili ja dëgjon lutjen lutësit të shqetësuar edhe ja largon gjëmën kur ai i lutet. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salam, duke u referuar këtij ajeti, thot në një vend që Zoti i Madhrishëm në Kuranin famëlar ka treguar një shenjë të dëshmimit të tij, pra një shenjë që përmes së cilës robërit mund ta gjejnë atë, është kjo pikërisht që
Zoti juaj është ai Zoti I cili dëgjon lutjen e të shqetësuarve. Dhe ai gjithashtu thot: Ud'uni astajib lakum, më thërrisni mua, unë do t'ju përgjigjem. Andaj gjithë bekimin dhe mirësinë që kemi fituar gjatë Ramazanit, edhe gjithë afrimin që kemi pasur me të, dhe pamjet të pranimit të lutjeve që kemi dëshmuar gjatë këtyre ditëve, të gjitha këto mund të bëjnë pjesë e përhershme e jetës sonë. Dhe këto gjëra që Zoti na ka treguar që ne të bindemi që afrimi që na është dhuruar prej Zotit mund të jetë edhe I përhershëm. Allahu nuk ka asnjë kufizim. Ai nuk është I obliguar nga dikush që ai të na mundsoj afrimin vetëm gjatë muajit të Ramazanit. Ai duhet të bekojë robin e tij edhe brenda Ramazanit edhe jashtë tij. Ndërsa këtë muaj dhe këto ditë ai ka veçuar për të na tërhequr vëmendjen. Në mënyrë që njeriu priret të bëjë një vepër të caktuar kur shikon se gjithë njerëzit janë duke bërë atë. Përndryshe, deklarata e Zotit inni qarib, unë jam afër, është e pakufizuar. Dhe ai na bën thirrje që gjatë Ramazanit, nga që ju përpiqeni bashkërisht për të më afruar mua, unë me mirësi të veçantë ju bekoj dhe ju ashtoj akoma më shumë bekimet. Përndryshe, edhe I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam na ka treguar rëndësinë e lutjes, rëndësinë e afrimit me Zotin, duke thënë që Zoti ynë në mesnat afrohet më shumti Zotit, robit vet. Thot Zoti në mesnat afrohet më shumti robit të vet. Edhe prandaj tha, nëse mundeni gjatë asaj kohe, përmendeni sa më shumë Allahun. Prandaj gjatë ditëve të Ramazanit shumë njerëz bën shprehi për të falur në filet. Nëse ata do të bëjnë këtë praktik të përhershme dhe të luten për këtë, të qohen gjatë natës, madje të flejnë me vendosmëri të plotë se do të qohen për namazin e natës, ata mund të përfitojnë nga kjo mirësi në mënyrë të vazhdueshme. Dhe kur robi do të ketë afrimin me Zotin, ai gjithnjë mbetet në kështjellën e tij të sigurt. Dhe ky afrim vjen pas lutjeve të natës dhe pas përmendjes së Allahut edhe gjatë ditës. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, duke na tërhequr vëmendjen tek përkujtimi I Allahut, na thot me disa fjalë shumë të forta. Ai thot që njerëzit që përmendin Allahun dhe njerëzit që nuk e përmendin atë, shembujt e tyre janë si I gjallë dhe I vdekur. Prandaj këto mjete të jetës, Zoti I Madhrishëm, siç u thash, na I ka lënë gjatë gjithë jetës. Këto mjete të afrimit me të na I ka lënë gjatë gjithë vitit. Mjetet e pranimit të lutjes na ka lënë çdo çast. Andaj nuk është
e mjaftueshme që ne ta kufizojmë veten për disa ditë edhe duke mos i kushtuar rëndësinë e porosisë së tij jashtë atyre ditëve, do të na bëjë të vdekur. Andaj, nëse dëshirojmë të përfitojmë sa më shumë nga Ramazani, atëherë edhe 11 muaj të tjerë duhet ta përkujtojmë atë. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam në një vend na ka porositur në mënyrë të theksuar për të përkujtuar Allahun. Kështu që thuhet në një rrëfim që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thotë se unë ju porosis që përkujtoni sa më shumë Allahun dhe shembulli i përkujtimit është sikur një njeri që po ndiqet nga armiqt dhe ky njeri po vrapon për të shpëtuar veten dhe përfundimisht hyn në një kështjell edhe shpëton veten ndërsa armiqt mbeten përjashta. E njëjta është shembulli i robit që përkujton Zotin, i cili e shpëton veten nga djalli sepse hyn në kështjellën e sigurt të Zotit. Kështu që kjo kështjellë nuk është vetëm gjatë Ramazanit, por pohimi deklarata e Zotit që unë jam afër shtrihet në çdo kohë. Për ne çdo herë dyert e kësaj deklarate janë të hapura. Dhe për të ndalur djallin dhe për t'i mbrojtur robërit e vet nga prekja e djallit, Zoti i Madhrishëm ka lënë çdo kohë mbrojtës të fuqishëm, rojetar të fuqishëm jashtë kësaj kështjelle. Nëse vetë njeriu nga marzia nuk hyn në këtë kështjellë për të shpëtuar nga armiku, përkundrazi hyn në ferra dhe në rrugë të gabuara, është gabimi i hapët prej tij dhe është budallallëku i tij. Prandaj, gjatë Ramazanit ne kemi hyrë në atë kështjellë të sigurt dhe jemi përpjekur për të strehuar në të. Jashtë Ramazanit detyra jonë është që ne të bëjmë të gjitha përpjekjet që të mbetemi në të njëjtën kështjellë. Të mos ndodhë që nga ndonjë pakujdesi jona, nga ndonjë shkujdesje nga ana jonë, ne të dalim nga kjo kështjellë edhe të bijem në duart e armikut më famzi. Andaj kemi shumë nevojë për lutje që ne të mbetemi në këtë kështjellë në mënyrë që në çdo çast ne të mbetemi në strehën e Zotit të Madhrishëm. Andaj angazhohuni shumë në lutje dhe për kujtimin e Zotit. Cila duhet jetë gjendja e lutjeve tona dhe si duhet të lutemi në lidhje me këtë? Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam në një vend thot: mbani mend, Zoti i Madhrishëm është shumë i pavarur. Derisa ai nuk shikon të qarat në mënyrë të vijueshme nga ana e robit, ai nuk e përfill. Thot, shikoni se si kur dikujt i sëmuret gruaja ose fëmia ose dikush tjetër paditet në ndonjë padit rënd, sa shumë ai përpëlitet. Andaj edhe në lutje, derisa nuk do të krijojmë atë përpëlitje, atë shqetësim, ajo është një punë e kotë edhe pa asnjë efekt. Për pranimin e saj, shqetësimi është kusht
Pra, Mesiu Premtull Islam thot se njeriu kur lutet nuk duhet të bëj lutjen thjesht me fjalë, por të ketë një shqetësim, një përpëlitje në veten e tij. Pastaj Mesiu Premtull Islam, duke treguar edhe një kusht tjetër të pranimit të lutjes, thot që për atë që lutemi, duhet të kemi dhimbje për të. Pra, njeriu kur lutet për veten e tij, lutet me shumë dhimbje. Ai kështu duhet të lutet edhe për të tjerët, siç thot Mesiu Premtull Islam, që njeriu shqetësohet për të afërmit e vet, për fëmijët, për bashkëshorten, dhe lutet me shumë dhimbje për ta. Dhe detyra jon është që, pra detyra jon si besimtar, që ne të dalim nga qertulli vetjak dhe të lutemi shumë për xhamatin, të lutemi shumë për umetin e muslimanëve, të lutemi shumë për vendet tona, shtetet tona, të lutemi për rreziqet që e kanë kapluar botën, dhe të lutemi në atë mënyrë që në zemër të kemi një dhimbje të fortë dhe lutjet tona të mos jenë sipërfaqësore. Hazret Mesiu Premtull Selam njëherë thot që besimi im është që unë nuk duhet ta lë jashtë as armikun në lutjet e mia. Sa më shumë lutja është e zgjeruar, aq më shumë ajo i bën dobi vet lutësit, dhe sa më shumë ai tregohet kooperacë, aq më shumë ai vijon të largohet nga afrimi me Zotin, thot Mesiu Premtull Islam. Andaj, edhe kjo është një prej metodave për të gjetur afrimin me Zotin, që njeriu të mos e kufizojë lutjen e vet vetëm deri tek vetvetja, por ta zgjerojë atë. Edhe sidomos sot kur shoqëria dhe bota në këtë kohë globalizmi, njerëzit janë bërë shumë afër me njëri tjetrin, dhe me lutje njeriu përveç përfitimit shpirtëror, kur bën lutje edhe për të tjerët, përveç përfitimit shpirtëror, i sjell vetvetes edhe dobi materiale, sepse të gjithë njerëzit janë të lidhur me njëri tjetrin. Nëse njëri është i shqetësuar, edhe tjetri do shqetësohet. Andaj, ne në radh parë në lutjet tona të vazhdueshme duhet ta përfshijmë xhamatin. Kjo është detyrë e çdo ahmediani, që ai të lutet për xhamatin kolektivisht, vazhdimisht. Në Pakistan, si është gjendja e ahmedianëve, të gjithë e dim. Për ditë, aty antarët e xhamatit shqetësohen nga lloj-lloj padish, nga lloj-lloj sulmesh, edhe vetë nga qeveritarët, edhe nga hoxhallarët. Allahu mbrojt çdo ahmedian pakistanez nga sherret e tyre. Gjithashtu, edhe situata politike e atij vendi tregon që shteti ose qeveria, për të larguar vëmendjen e publikut nga vetja, vën në shënjestër disa minoritete, grupe minoritare, dhe bën në një sulm për t'i dëmtuar ata, dhe mund të bëjë përpjekje edhe të kësaj natyre këto ditë dhe në të ardhmen. Edhe pastaj, pas këtyre sulmeve, vetë në emër të ligjit dhe shtetbërjes hartojnë ligje të reja thjesht për ta qeverisur sipas drejtimit të vet dhe për ta forcuar karrigen e tyre. Këto janë
kjo është situata pak a shumë atje dhe për këtë po flasin edhe analistët sot aty. Se sa e vërtet është kjo, këtë e di Zoti i Madhërisëm më së miri. Por intrigat e tilla qeveritë në të kaluarën i kanë bërë, prandaj lutjet janë shumë të nevojshme. Ahmedianët e Pakistanit që jetojnë atje duhet të luten shumë për veten e tyre. Ju kam thënë edhe më përpara që pasioni që duhet të kemi në lutje ende nuk ekziston, prandaj duhet t'i kushtoni vëmendje kësaj. Për sa i përket përpjekjeve përveç lutjes, le të kemi të qartë që ne as në të kaluarën nuk kemi marrë ligjin në dorë, edhe nuk jemi hakmerr, dhe as në të ardhmen nuk do të bëjmë një gjë të tillë. Arma jon është lutja, të cilën ne e përdorim gjithmonë, dhe Allahu i Madhërisëm gjithmonë u shkatron planet që ata bëjnë për të asgjësuar xhamatin, dhe xhamatin e mbron. Allahu i Madhërisëm edhe mbron xhamatin prej tyre. Allahu i Madhërisëm do ta mbrojë xhamatin edhe në të ardhmen inshallah. Dhe jo vetëm që do ta mbrojë, madje inshallah taala xhamatin do ta çojë përpara në zhvillim. Gjithashtu edhe në Algjeri po punohet me një strategji të fortë kundër xhamatit, dhe pavarësisht nga kjo, përveç 1-2 vetash të gjithë anëtarët e xhamatit po tregohen krejtësisht të palëkundur dhe më shkruajnë dhe thonë se mos u shqetësoni, ne jemi të gatshëm për të dhënë çdo lloj sakrifice. Dhe ata më thonë që ju thoni se jemi xhamat i ri, se me të vërtetë ata janë xhamat i ri sepse janë bërë vetëm para 10 vitesh, por po thonë se historia jone e sakrificës është shumë e vjetër, edhe më pohojnë që ashtu siç kemi dhënë sakrifica në të kaluarën, do të japim edhe sot. Edhe shteti po habitet nga sjellja e këtyre ahmedianëve, sepse këta as nuk po bëjnë një reagim të dhunshëm dhe as nuk po lëkunden në besim. Gratë, burrat, të gjithë janë gati për t'i pranuar ndëshkimet, por asesi për t'u lëkundur në besimin e tyre. E gjithë kjo është për shkak se ahmediani ka armën e lutjes dhe ka besimin e palëkundur në bekimet e Zotit të Madhërisëm. Ahmedianët besojnë që kjo është një kohë sprove e cila do të përfundojë, dhe Allahu i Madhërisëm patjetër do të na i dëgjojë lutjet. Ne përkulemi përpara atij Zoti i cili zotron të gjitha fuqitë, i cili është streha e fuqishme, së cilës kur dikush i mbështetet, ai nuk bie më. Zoti ynë është më madhështori se sa të gjithë mbretërve dhe shteteve. Ai është Samadi. Këto qeverit, këto shtetet e kësaj bote nuk janë as sa një milingon e vogël përpara tij. Pra, kur Zoti ynë është kaq madhështor, atëherë nuk kemi nevojë të kemi frikë. Po, vinë sprovat. Detyrohemi të japim disa sakrifica, por fitoria përfundimisht është e atij me të cilin është Zoti. Edhe historia e xhamatit tregon që Allahu i Madhërisëm në çdo situatë, në çdo udhkryq e ka marrë xhamatin në strehën e tij dhe armikun e bëri të dështojë. Andaj, nëse kemi nevojë për diçka, ajo është që ne të hymë në kështjellën e sigurt të Zotit të Madhërisëm dhe për këtë të
vijojmë lutjet tona dhe të mos i mbajmë vetëm në një intensitet, por t'i shtojmë ato. Për Pakistanin, si që thash, që çdo ahmedian duhet të lutet për xhamatin e tij. Ata që mendojnë se ata nuk kanë ndonjë rrezik të drejtë për drejtë, dhe kjo gjë i ka bërë neglizhent në lutje, edhe ata duhet të dinë që edhe atyre mund të vijë koha e sprovave dhe për ta shpëtuar besimin e tyre, edhe ata do të duhet të vinë në strehën e Zotit të Madhërisëm, nëse dëshirojnë ta shpëtojnë besimin. Prandaj, përpara se të vijë një kohë e tillë, përqendrohuni në lutje. Dhe siç u thash, për pranimin e lutjeve, nëse dikush në dukje ka lehtësi të kësaj bote, prapse prap edhe ai të ketë dhimbje për ahmedianët e tjerë që janë në vështirësi. Edhe të lutet për ta. Allahu i Madhërisëm u alargoft edhe shqetësimet e xhamatit edhe shqetësimet personale. Ne kur bëjmë lutje për të tjerët, na largohen edhe shqetësimet tona personale. Ata ahmedian që jetojnë në vendet evropiane apo në vendet e zhvilluara, le të mos kujtojnë se janë të mbrojtur. Tani strategjia që po bëhet kundër islamit, pikërisht nga këto vendet e zhvilluara, do të ndikohen edhe ahmedianët nga ajo. Sado që themi që ne nuk jemi si ata të ashtu quajtur musliman që përhapin frikë, por ne jemi musliman të paqes edhe që përhapin mësimet e dashurisë të islamit. Jo çdo kush e di këtë gjë, dhe jo çdo kush di se cili është qëllimi i ardhjes së Mesihut të premtuar alayhi salatu sallam. Pavarësisht se as ne nuk u kemi dërguar mesazh të gjithëve. Pra, jo çdo kush e di se cili është misioni i Mesihut alayhi salatu sallam. Ai që bën ndonjë reagim e bën verbërisht, edhe ngjarje të tilla ndodhin edhe këtu. Kanë filluar të ndodhin. Të cilët njerëzit kundra islam dhe që punojnë kundër muslimanëve, edhe gjithashtu kundër popujve të tjerë për t'i dëmtuar ata. Madje një ahmedian më shkruan që pronari im ishte shumë i gëzuar nga puna ime dhe më lëvdonte, ishte shumë i gëzuar edhe nga sjelljet e mia, por ka pak kohë kur që ai ka ndryshuar sjelljen e tij ndaj meje, sepse është bërë kundër muslimanëve dhe është bërë edhe kundër meje. Dhe për këtë arsye ai dëshiron të më largojë nga puna. Pra, këto janë ngjarje që do të vijojnë duke u shtuar nëse nuk do i bëjmë derman në kohë. Dhe dermani i kësaj situate është vetëm lutja. Është vetëm që ne të forcojmë lidhjen tonë me Zotin. Pa e bërë këtë gjë, askush nuk mund të shpëtojë nga kjo situatë. Kur Zoti i Madhërisëm deklaron që nëse vini tek unë duke qenë të sinqert, unë do t'ju dëgjoj lutjen tuaj, atëherë duhet ta përdorim këtë mjet. Dhe duhet ta përdorim duke përdorur të gjitha aftësitë tona. Ajo që thot Mesihu sallallahu alaihi wasallam, kur zhduken të gjitha mjetet, kemi vetëm Zotin Tawwab, pendim pranues. Këtë gjendje duhet ta krijojmë në veten tonë.
atëherë ne mund t'ia dalim kësaj sprove. Pastaj pyetja nuk është vetëm për sigurinë e ahmedianëve apo të muslimanëve, por të gjithë botës. E gjithë bota po përfshihet në një situatë që duket sikur po marshon drejt shkatërimit të saj dhe drejt zemrimit të Zotit. Superfuqitë janë të angazhuara për të shkaktuar luftë mes muslimanëve dhe siç e them prej disa vitesh, muslimanët janë bërë lodër në duart e tyre, duke e dobësuar kështu fuqinë e vet. Në këtë mënyrë, vendet islamike tashmë e kanë quar veten dekada mbrapa, për sa i përket rënies së tyre. Plani i Amerikës me sa duket është shumë i rrezikshëm. Po bëhen përpjekje që të krijohen situata të tilla në luftën e Sirisë, saqë Irani të nxitet t'i çojë ndihmë akoma më shumë Sirisë, dhe mundet që Irani të marrë hapin për t'i dërguar edhe përforcime ushtarake dhe më pas t'i hapet një shteg Amerikës dhe Izraelit për t'u hakmarrë me Iranin, për t'u armiqësuar me Iranin, do të them. Edhe kjo do të shkaktonte një luftë drejt për drejt mes tyre dhe Iranit, në të cilën për fat të keq edhe Arabia Saudite do të rreshtohe për krah aleatëve të saj. Me shumë dinakri po punohet nga disa superfuqi kundër islamit dhe kundër muslimanëve që këta të fundit të dobësohen, por kjo luftë nuk do të mbetet e kufizuar. Edhe Rusia do të dalë hapur për të mbështetur aleatët e saj, gjë të cilën ajo tregon her pas here. Analistët thonë se kjo situatë do t'i parapri një lufte botërore. Edhe ato vende islamike që deri më tani shquhen si të zhvilluara pas kësaj lufte do të bien. Kurse një pjesë e madhe prej tyre, siç ju thash, tashmë e kanë quar veten dekada mbrapa. E njëjta është situata me Katarin këto ditë, një përpjekje tjetër për të shkaktuar luftë mes muslimanëve. Më shumë se asgjësimi i terrorizmit, ndihet era e një zilie sekteriane dhe e një tentative për t'i arrëmbyer pasurinë njëri tjetrit dhe për ta mbajtur atë nën kontrollin e vet. Amerika në fillim i dha leje Arabisë Saudite t'i vinte sanksione Katarit. Këtë gjë po e tregojnë tashmë edhe mediat, që pas udhëtimit pas turit presidentit të Amerikës në Arabia Saudite bashkë me aleatët e saj i vuri sanksionet kundër Katarit, por tashmë Amerika pohon se sanksionet ishin shumë të rënda, se ato duheshin zbutur. Në këtë mënyrë Amerika po hiqet neutrale, duke thënë se nuk jemi në krahun e askujt. Vendet islamike nuk arrin të kuptojnë se po gatuhet një intrig kundër tyre dhe kundër islamit, dhe që ne duhet të shpëtojmë prej saj, duhet të mbrohemi prej saj. Situata e trazuar nuk është vetëm në lindjen e mesme, që mund të shndrohet në shkëndij lufte. Tensionet mes Amerikës dhe Kores po rriten çdo ditë e më shumë. Analistët po thonë hapur që çdo përdorim armësh, sa do i vogël qoftë nga ana e Amerikës, qoftë nga ana e Kores, edhe sikur të jetë thjesht për të kërcënuar njëri tjetrin,
do të shkaktojë luftën më të keqe në rajon. Kështu që bota po kalon nga një situatë të frikshme. Kina, edhe pse është aleate e Koresë, po përpiqet ta shqetësojë Korenë edhe Amerikën duke kuptuar pasojat të frikshme të luftës në rajon. Përveç kësaj, edhe shpikjet e reja që njeriu i bëri për lehtësinë, komunikimin dhe sigurinë e vet, të sistemit ekonomik dhe të sistemeve të tjera të tij, po ky rrjet mund të bëhet shkaktar edhe i shkatrimit të tij. Këto ditë, në mënyrë të herpashershme, po bëhen sulme kibernetike, si në rangun kombëtar, ashtu edhe në atë global. Këto sulme arrin të shkatërrojnë gjithë sistemin kompjuterik të sektorëve të ndryshme. Një sulm i tillë ishte ai i kohëve të fundit që shkatërroi sistemin e NHC-s, pra të shërbimit kombëtar shëndetësor të Anglisë, sistemin e aeroportit e tjera. Këto sulme mund të luajnë një rol të rrezikshëm. Këto sulme, mund të luajnë një rol të rrezikshëm edhe në përdorimin e armëve, siç e bëri të qartë një përfaqësues i NATO-s që sulmet e tilla nëse bëhen në sistemin e saj ose në çështje delikate që mund të shkaktojnë luftë, nuk është e lehtë të përballohen. E ky ishte alarmi që ja jepte. Kështu që bota vetë po hap rrugët e shkatrimit të saj. Vendet e zhvilluara mendojnë se zhvillimi i tyre do të jetë garant i sigurisë së tyre. Por në fakt mund të ndodhë pikërisht e kundërta. Përveç kësaj, krerët e shteteve të ndryshme po neglizhojnë çdo gjë që nuk përbën interesat e tyre të ulta. Sidomos kur vetë kreu i superfuqisë më të madhe të botës materiale, duke qëndruar në qerthullin e vet, ndërton kështjella rore dhe mendon se bota duhet të eci siç thot ai, situata do të vijojë të përshkallëzohet. Një gjë është e qartë, ai është bërë prej e mburjes, dhe për shkak të kësaj dhe për shkak të urrëties ndaj muslimanëve, mendon ti azgjësojë ata dhe çdo armik të vet. Në këtë përpjekje, ai nuk e kupton se nga përshkallëzimi i situatës edhe ai vet nuk mund të jetë i sigurt. Fatkeqësia e muslimanëve është që mbretërit që sot janë sundimtar të qendrës islame nuk janë të sinqertë në besim dhe për të treguar epërsinë e tyre në rajon kanë rënë në prehrin e forcave jo muslimane, duke dobësuar kështu islamin në botë, siç u tregova më parë. Kjo është gjendja e mbretërisë saudite. Edhe krerët e tjerë të vendeve islamike, duke bërë vijueshmërisht zullume, i kanë bërë kundërshtar vetë popujt e tyre. Për të forcuar pushtetin e tyre u duhet t'i vijojnë mizorit më shumë se përpara. Kjo është gjendja në Siri, në Irak dhe në vendet e tjera pak a shumë. Ata kujtojnë se do t'i zgjidhin çështjet me politikat e tilla. E vërteta është që zgjidhja e tyre qëndron vetëm në atë që tregoi profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, pra ta pranojnë Mesihun e premtuar dhe Imam Mehdiun. Ne ahmedianët materialisht jemi të dobët dhe nuk kemi ndonjë forcë, ndonjë pasuri e as ndonjë shtet. Por jemi fatlum që kemi pranuar Mesihun dhe Mehdiun që erdhi sipas profecisë së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sepse tashmë
paqja dhe siguria e botës është e lidhur me të. Ajo do të vendoset nëpërmjet mënyrës siç na e ka treguar Hazret Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam. Ka vetëm një rrugë për botën nëse mund të shpëtojë nga shkatrimi i luftrave, dhe ajo është lutja e dhimbshme e çdo ahmediani për të shpëtuar njerëzimin nga shkatrimi. Njëherë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam tha: lutja mund të shpëtojë nga edhe ajo gjëm që ka rënë dhe nga edhe ajo gjëm që nuk ka rënë ende. Andaj, o robrit e Allahut, përmbajuni lutjes. Kështu që ne duhet të përqendrohemi shumë në lutje duke ndjekur këtë porosi të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Sot është detyrë çdo ahmediani, çdo muslimani ahmedian të ndjej dhimbjen e njerëzve të gjithë botës dhe të luten për ta, të ndjej dhimbjen e vështirësive dhe gjëmave që qëndrojnë në kokë, por që ende nuk kanë rënë, dhe që shtetet dhe popujt as nuk po i ndjejnë, dhe të luten për ta. Të luten për miliona jetë të pafajshmeve që nuk e kuptojnë se çfarë po bëhet kundër tyre. Si që thash, njerëzit materialist zotrojnë fuqit materiale, mendojnë se janë në përkështjella të sigurta, ku do të jenë të mbrojtur nga pasojat e shkatrimit. Por ata nuk kuptojnë se shkatrimi po marshon me shpejtësi drejt tyre. Sot është pikërisht detyra e shërbëtorëve të Mesihut të premtuar alayhis salam, që aty ku të luten për veten e vet, që Zoti t'i forcojë ata në besim, t'ua fuqizojë lidhjen me të, t'i shtojë akoma më shumë në lutje, t'ua largojë vështirësitë dhe telashet. Të luten edhe për të gjithë umetin musliman, që Allahu u dhënë mend edhe atyre që ata të kuptojnë pozitën dhe përgjegjësinë e tyre, të mos bien në prerin e forcave të tjerëve e të kundra islame. Zoti i bëft ata ta pranojnë atë të dërguarin që ai u ka dërguar për sigurinë e tyre. Gjithashtu, muslimanët ahmedian duhet të luten me dhimbje të plot edhe për të shpëtuar njerëzimin nga shkatrimi, që këto luftra të evitohen. Gjëmat mund të evitohen me anë të lutjeve dhe sadakave. Andaj, nëse bota do të anojë nga përmirësimi, këto luftra edhe mund të shmangen. Ne nuk jemi të gëzuar që një pjesë e botës të shkatrohet dhe pjesa tjetër e saj të mësojë nga pësimi, dhe vetëm pastaj të përulet përpara Zotit të Madhrishëm, duke pranuar atë që ka ardhur prej tij. Përkundrazi, ne do të gëzohemi kur Allahu i Madhrishëm të mos ndëshkojë njeri për të këqijat e tij, dhe bota t'i thras mendjes e të shpëtojë nga vetë shkatrimi. Madje ne për këtë përpiqemi dhe lutemi. Detyra e ne shërbëtorëve të Mesihut premtuar, nga njëra anë është që ta përhapim sa më shumë mesazhin e tij, që tashmë kështjella e sigurt e kësaj epoke ndërtohet vetëm duke u lidhur me Mesihun e premtuar alayhis salam, dhe nga ana tjetër të lutemi sa më shumë për njerëzit me bindje të plot se Zoti i Madhrishëm do të na dëgjojë lutjet dhe do t'u jap mend edhe atyre që ata të shpëtojnë veten nga humnera e shkatrimit. Zoti na bëft ta përmbushim këtë mision tonin që na e ka sjell Hazret Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam, që ta sjellim botën nën flamurin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam.
Zoti na bëft të aktivizojmë të gjitha aftësi dhe përpjekjet tona, duke quar edhe lutjet deri në skajin tjetër për ta përmbushur këtë mision, sepse triumfi i Hazrat Mesihut premtuar selam mbi botën do të bëhet përmes lutjeve. Atij i është dhënë pikërisht arma e lutjes. Andaj, siç u thash më parë, tani më edhe pas Ramazanit kemi nevojë ta forcojmë lidhjen tonë me Zotin e Madhërisëm dhe të vijojmë të hedhim hapa përpara në adhurim dhe në lutje. Allahu na e mundsoft këtë gjë. Hazrat Mesihu premtuar salatu selam thot: lutja është një pasuri dhe forcë e madhe. Kurani famlar vazhdimisht na inkurajon për këtë, duke rrëfyer edhe gjendjen e njerëzve, të cilët përmes lutjes shpëtuan nga xhomat. Është pikërisht lutja, thot ai, është pikërisht lutja mjeti kryesor i mbijetesës dhe i sukseseve të profetëve, paqja qoftë mbi ta. Andaj, ju këshilloj të jeni të angazhuar në lutje për të fuqizuar gjendjen tuaj të besimit dhe aftësitë tuaja të veprimit. Përmes lutjeve do të ndodhë një ndryshim dhe me bekimin e Zotit të Madhërisëm do të kemi një fund të mbar. Zoti ne të gjithëve na mundsoft fundin e mbar dhe ne asnjëherë mos u bëfshin nga ata që bien në prerjen e djallit. Zoti na boft të kalojmë jetën tonë sipas porosive të Tij dhe të dërguarit të Tij. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.